Me vrama. Dhe gashi, a i kanë marrë nga 2200 euro për muaj në këtë pjesë të vitit pjestaret e njësi veritaret policisë e Kosovës, si që tha edhe kryeministri, edhe ministri punët të branshën, pra që deklaruan se me shtesat dhe me pagën bazë, pra në muajt e këti viti janë paguan nga 2200 euro në muaj. Nga e që kemi informacione dhe nga e që dulën e për media, del që paga e një polici, në këtë rast edhe njësi selitare, është diku pra fërsisht neto 650 euro, kurse pjesa tjetër të cilat i referohet edhe kryeministri dhe ministri, thënë drejtën një spekulime e që nuk do duhet absolutisht të deklarohen nga kryeministri dhe ministri, duke marë parasysh kontributin e ma që e kanë dhenë këta, dhe po arrojnë të njëjtit, që para ca dite këta veç janë klasifikuar si rënjët, si mbrojtësit e veç shtetit e Kosovës, dhe ti logaritet paga një njëriv që e ka dhenë jetën e ti në rrezik për mbrojtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial Kosovës, mirëqenjes, siguris qytetarë është absurditet në vete, por si do që tjetë nuk kemi të përfasuar dhe pasi që jemi për mes televizion do ishte mirë që kryeministri të dilte dhe të plëcën të kushtet e protestuzve e rrjedhimisht i premton që me urgjencë të hartën dhe të filloj të zbaturi ligjin për sigurimin e dhjetësor edhe sigurimin shëndetësor për policët e Republikës Kosovës. Thoni që ka manipulim në këtë deklarim të kryeministrit dhe të ministrit punës dhe branshme sepse nuk i kanë marrë policën nga 2200 euro? Absolutisht është ma spekulim, është ma shumë se spekulim, është propagandë politike këta arrojnë të dytë që tani janë në qeveri dhe nuk janë në opozitë dhe është absurditet bojnë kësi loj propaganda policët janë. Njësia është dhe ata e dinë së e kanë marrë. Në fund fundit këta nuk janë duke u dhonë pare nga gjepi tyne, as nga pasunia prindve tyne, por dhe të pogë dhe të mjetë që i morën ata polec, i morën nga puna tyre, pasi që ata punojnë me dit të tëra, pa u këthy në shtepi, vetëm në për interes të qytetarë, për interes të Republikës Kosovës. Të gjitha të mjetë të cilat ata i morën, ata i fitojnë me ndjersën e tyre, dhe nuk ka të drejt askush, t'jau përmend dhe t'jau ti përdorë në aspektin politik dhe propagandës. Ndërko, në disa analize që u bënë me pastaj nga njësit e fushës e sigurisë, e Zotigashu tha që edhe nëse i kanë marrë nga 2200 euro disa prejtyre, gjë që në kështë është mohuar se ndoshta me shtesa dikush ka mundur që ti marrë 2200 euro muaj, por që ka punuar për to rrëth prej 500 deri në 600 orë për një muaj, pra që është jashtë gjdo standard, jashtë gjdo norme. Pra për shpak, anëse kryeministri Kurti e krahasoj edhe me presidentin e vendit që tha se merr më pak se ta. Është e pavërtet për arsye se kur është në pyetje çështja pagës ose deklarimi i pagës presidentes, sa e deklaron vetëm pagën bazë presidentes, nuk i deklaron atë përqindjen që ka për në pagë e rrjedhimisht edhe shtesa tjera që sipas një parë llogarie kalojnë 3 mijëshin, po si do që tjetë kryeministri do dojë brëngose për mungesën e uniformave, mungesën e mbathjeve, mungesën e antiplumave dhe mungesën e gjonave lëmëtare. Polisë din qëfar gjendje janë, polisë din qëfar gjendje kanë bërë sigurimin e sovranitetit të Republikës Kosovës në atë ko shumë të fështirë, ku edhe ushimi ka qenë jashtëzakonisht shumë i dobët. Pra ndaj të dile dhe të përdoret një pak apo një shumë e mjetëve të cilat ka mund të marin rrjedhimisht për një muj si rezultati qëndrimit me ditë tonë atje, është sinqeresht dhe pak kuptueshme dhe nuk është as humane e as unë konsideroj që është thjesht një propagandë politike që është në vazhdim e propagandave të këtyre që në vazhdimësi çdo kërkesë që dilet nga të punësuarit sektorin publik në këtë rast dhe nga policia i dhanë konotacione politike apo mënohen me arsituar.
Zoti Gashi, kryeministri Kurti në reagimin e tij e përmendi se kërkesat ndonjëherë janë të, nuk mund të realizohen, janë vështirë të realizueshme. Mendon se ka shumë kërkesa, por janë vështirë të realizueshme. Realiteti është ndryshe. Mendoni se vërtet është realiteti i tillë sa nuk mund të realizohen kërkesat që policët e Kosovës kanë, karshi pagës dhe shtesave të rrezikshmërisë kërkesat e tjera që kanë. Gjendja e policisë në Republikën e Kosovës është sinqerisht shumë e vështirë. Pagat e policisë janë paga të padinitetshëm. Mënyra se si janë shkatërruar segmenti i sigurisë në Republikën e Kosovës është absurditet vete. Qeveria e Kosovës është vete demanton veten. Ndoshta para 2-3 ditë del edhe trumbeton që Kosova ka një zhvillim jashtëzakonisht shumë të madh ekonomik. Kyrat ekonomike, kyrat financiare janë të mëdha. Bugjeti veç është rrit me shifra maramense dhe anën tjetër ta promovon fukara lakin, unë sinqerisht nuk e kuptoj cila është politika aty në zhvillimore. Është politike fukara lakit apo zhvillimit. Nuk ka asnjë arsye që policia e Kosovës mos të rritet paga. Nuk ka asnjë arsye që e vetme policia e Kosovës në rajonin mos themi ndoshta edhe në botë nuk ka sigurim asjetësor, as sigurim shëndetësor. Është absurditet kur policia e Kosovës me profesionalizmin e vet dhe për kushtimin e vet, njëjtën kohë konsiderohet si policia më e ndershme, policia më e angazhuar dhe më profesionale në rajon. Prandaj unë ftoj qeverinë e Republikës së Kosovës të lënë demagogjitë, të lënë propagandën politike, po të realizoj kërkesat e policisë, të realizoj kërkesat e grevistëve, minatorëve të nderuar dhe të mendoj, dhe të njëjtën kohë të mendoj që të arres vlerën e koeficientit ashtu si që kemi kërkuar në 130 duke marrë parasysh që çdo ditë kemi pak nësi me thekse të veçantë tek zyrtar publik. Dhe si e parashikoni se do të funksionoj, si do të shkoj tutje kjo çështje marrë parasysh që njësit elitare të policisë thanë se nuk do të zbrapsen dhe do të vazhdojnë të bëjnë edhe protesta nëse duhet për të kërkuar atë kërkesat që kanë. Për besën është shqetësu se kur dhe kjo segmenti sigurisë ta djem të cilët duhet krenohemi të gjithë me ta, ju vjen puna që të dalin protestojnë, po kjo nuk është, kjo është vetëm fillimi, pasi që siç jemi të informuar edhe ne edhe ju, priten edhe protestat e sektorëve të ndryshme të policisë, por edhe sektorëve të ndryshme. Unë me kohë dhe sindikatët e kanë thonë me kohë që ky ligj i pagave nuk krijon mirëqendje, po pa barazi ul paga dhe do të krijojë paknësi sociale. Dhe ja ku jemi tani, paknësia sociale është në të gjithë segmentet e zyrtare publik, tu morë parasysh që nuk janë morë parasysh parametrat ekonomik, inflacioni lartë, çmimet dhe pagat pothuaj se janë pagat nuk e përmallojnë shpenzimet dhe nevojat elementare të punësuar në sektorin publik. Dhe para mendoni del dhe proklamon edhe vlerën e koeficientit se me buxhetin e tanishëm ku pritet e miratohet prej 110 erëve. Kjo është absurditet dhe me të drejt kanë zyrtarët publik frustrimin dhe kanë të drejtë të protestojnë për një mirëqenje më të mirë sociale. Dhe këtë fare për fund, Zoti Gashi, ka pra greva, protesta, paknatësi në shumë sektorë tjerë, e kemi parë pa që dhe tekminatorët ka pasur grevë, por që sindikalistët janë suspenduar nga puna, nga ana e menaxhmentit. A ka rrezik, a ka gjasë që të ketë hakmarrje edhe ndaj këtyre policëve elitarë ose prurëve të tyre? Them të drejtën, kjo nga kjo qeveri që shkan është e pritur, por unë jam informuar edhe me vendimin e suspendimit e greveze nga menaxhmenti i pa dëshirushëm i Trepqes. Aja është bërë një vendim antiligjor, aj që kanë nëshuar vendim ka bërë shkelje ligjore, të morë parasysh që ligjin mbi organizimin sindikal konkretisht në 25 i jep imunitet antarët e sindikatës dhe nuk ka të drejt askush për veprimtari sindikale të ndodhen kësi situata apo të shqiptohen kësi dënime. Por si dhe që tjetë kur ne në për bord dhe në për pozita menageriale qesëm aktivist politik dhe mund me tha ekstremist politik, atëherë mund të kemi edhe kësi vendime dhe kësi situatat e cilat e dëmtojnë thellë demokracinë dhe pluralizmin në Kosovë. Do t'i Gashi, falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë sonte edicionin special. Ishte kënaqësi. Natën e mirë. Natën e mirë.
Ndërkohë, Shkodran, do të flasim për, do të mbesim në temën e njëjtë, do të flasim për